Kisha me vendosë me votu Mirë nëse mëngjes. jeni kalu me thatë që jeni të gatshëm me votu secilin kandidat. Nëse propozo sërish Albulena apo Po pse Tani. të kërkoni prej meje me zgjedhun e këtë problem, do të ka shumica që janë. Herën e kaluar ke thonë që kemi votu veç me kalu në gërcim. Keni në zonë, keni në zonë ngosht. Sa Sot, të a besoj kisat as mendim se di ajo? deputet. Po këshyrim se çfarë vote. A ke bisedu me partinë me i bind me pas qëndrimin e përafërt me Të juve? bëj detyrë më bind njerëzën e për me votu. Besoj keni që diskutu? deputetët e kanë përgjegjësinë e vet, votën e qytetarit që e përfaqësojnë këto, edhe vendosin gjithë për veti që është. Po për votën e ju individuale, Pse a s'pe i doni pyesni, partisë? pse s'pe i pyesni që ta që e kanë shumicën, që e kanë për obligim për me bo votën. Kemi pyet vazhdimisht për mëngjes. Edhe çfarë i thojnë? Po presim nëse i bëjnë ato votat ose jo. Po presin, ë? Po presin. Ju doni më u bo. Po mërë, na e kem për obligim. Mi u bo, mi bo deputet e mi bo kryetar kuvendi Albulenën e ka. Po, Pa votat. a kem na? Pa votat e ju s'bëhet. Herën e kaluar ishim bashkë.